Zhvillimet e sotme nga kampi i Partisë Demokratike, një ditë ku në fakt pritej me shumë interes ndoshta një vendim i gjykatës për të njohur njërën palë si legjitimet kësaj partie, krijuan më shumë një lloj kakofonie juridike. Tërheqja nga një ankim i palës së Bashës, që kishte bërë kohë më parë për të bashkuar dy vendime në një, u bë sipas tyre për të lënduar të më të lira gjykatës, që të merret tashmë vetëm me një çështje, të mos njohë kuvendin e 11 dhjetorit të Berishës. Kjo e them me fjalë të thjeshta, pasi në bisedë do të kemi pikërisht përfaqësuesin ligjor të kësaj partie dhe personin që sot ishte në dyert të gjykatës së apelit, zotin Indrit Sefa. Zoti Sefa, faleminderit që na bashkoheni. Kënaqësi që jam prezant në studio për ftesën. Është një lajm i mirë apo i keq për Partinë Demokratike ky hap i juaj ditën e sotme? Është lajm shumë i mirë sepse i jep mundësinë në gjykatës së apelit Tiranës që të japë një zgjidhje të shpejtë dhe përfundimtare të gjithë problematikës dhe ngërçit ligjor që ka pasur Partia Demokratike gjithë këto muaj. Ne me këtë lëvizje që kemi bërë, me këtë heqje dorë nga ankimi për një proces që ishte procedural, detyrojmë de facto gjykatën e apelit Tiranës që në një kohë të arsyeshme dhe të shpejtë japi zgjidhje përfundimtare ankimit të bërë nga Partia Demokratike ndaj vendimit të Zhukrit, i cili ka njohur dhe vendimarrjen e kuvendit të 11 dhjetorit. Qartë, po ndoshta jeni pak vonë për këtë, pra dua të them, keni pasur disa seancat më parshme të cilat janë shtyrë. Nëse doni të fitonit kohë, nuk duhet bërë një hap i tillë më herët? Tani nuk është as vonë, ku nuk është vonë, se gjykata e apelit ka gjithë mundësinë dhe gjitha fatet ligjore për ta shqyrtuar. Dhe siç i lind jeni, seanca parë ka qenë në muajin nëntor. Në muajin dhjetor deri në kjo seanca parë e vitit 2023 ka qenë pa disponim gjykata për të shqyrtuar çështjen sepse nuk ka qenë në periudhën e mbartjes së dosjeve. Dhe normalisht në seancën e parë vitit 2023 ne morëm këtë hap i cili ndihmon në gjykatën e apelit për t'i dhënë dhe i hedh gjithë argumentet procedurale dhe teknik për të cilat ajo mund gjente dhe justifikime për të shtyrë këtë proces në kalendat greke, për ta shqyrtuar në një kohë sa më shpejt. Përveç se i bën mirë gjithë procesit, përveç se gjithë palët do të jenë të lumtura dhe të kënaqura për këtë vendimarrje, nuk shoh asnjë problematik tjetër. Nuk kuptoj në asnjë moment pse duhet të ketë shqetësim nga Komisioni i Rithemelimit, për sa kohë që ata janë të bindur që vendimarrja e zotit Gjukuri është e drejtë, është në zbatim të dispozitave ligjore dhe statutore, atëherë do të jenë ata të para që do të kërkojnë një legjitimim nga gjykata e apelit dhe një certifikim ligjor dhe nga gjykata e apelit. Ne këtë po kërkojmë dhe asgjë më shumë. E drejtë, por me sa duket ata i kanë dhënë përgjigje kësaj pyetje, duke pasur parasysh faktin që meqense ata e konsiderojnë veten legjitim, ankimi i imi është bërë nga një palë sipas tyre, që nuk është Partia Demokratike, por janë disa anëtarë, nuk përbëjnë vendimin zyrtar. Çfarë keni për të thënë për këtë? Tani po shikoni vendimin e zotit Zhukri, duhet kuptoni fare qartë që kërkues është Partia Demokratike e Shqipërisë. Dhe nuk është Komisioni i Rithemelimit apo diçka tjetër. Thot Partia Demokratike e Shqipërisë e përfaqësuar nga Komisioni i Rithemelimit. Në gjykatën e rrethit gjyqësor Tiranë dhe në atë kohë dhe sot, Partia Demokratike e Shqipërisë kishte organet legjitime në të cilat përfaqësohej. Dhe ankimi i bërë nga Partia Demokratike, për cilën është marrë një vendim në datën 22/4 nga gjyqtari Rina Muça, përcakton fare qartë që thotë kërkues është vetëm një palë që është Partia Demokratike e Shqipërisë. Përfaqësuesit e Partisë Demokratike janë të ndryshëm. Përrjedhoi thotë gjykata e rrethit gjyqësor Tiranë për të zgjidhur këtë çështje dhe për t'i dhënë zgjidhje përfundimtare dhe për ta çekuar atë në një gjykatë më e lartë, duke parë që edhe pala ka interes të lishëm, pranon disponimin e ankimit dhe e çon çështjen për shqyrtim në një gjykatë në gjykatën e apelit Tiranë. Dhe kjo është në zbatim të gjithë dispozitave ligjore dhe lejnit 450 të kodit të procedurës civile, i cili është fare i qartë në lidhje me këtë disponim. Fakti që zoti Zhukri nuk denjoi në asnjë rast të na thriste si palë interesuar në proces, pavarësisht se kishte dini të plot dhe ishte dhe dinte se nga cila struktura përfaqësohej Partia Demokratike. Madje kishte dhe informacionin e plot nga ana jon, pasi kishim dërguar katër shkresa në të cilën i tregonim që Partia Demokratike këtë proces nuk e ka iniciuar Partia Demokratike ose strukturat e përfaqësuara dhe të regjistruara në
në regjistrin e partive politike. Madje kemi edhe gjitha kemi paraqitur edhe gjitha shkeljet procedurale të të përcaktuara në në statutin e Partisë Demokratike të kryer nga kuvendi i ridhëmimit në atë të ashtu quajturin kuvendi 11 ditor. Zoti Seva, ju thoni se kjo do t'i lërë dorë më të lirë gjykatës, të jetë më e qetë në marrjen e një vendimi dhe se brenda kësaj jave do të kërkoni një seancë të re. Edhe këtë mund ta sqarojmë se çfarë është konkretisht dhe çfarë pritet juridikisht në teori nga ky vendim sipas jush. Ne kemi bërë një kërkesë po sot për përshpejtimin e procesit në apel, me qëllimin e vetëm që gjykata e apelit të vazhdojë me shqyrtimin e ankimit të Partisë Demokratike. Për t'i dhënë një zgjidhje përfundimtare të gjithë problematikës krijuar dhe ngërçit ligjor. Ne nuk duam, as nuk mund ndikojmë në vendimarrje dhe nuk duam as bëjmë presion në lidhje me vendimarrjen. Ne kërkojmë vetëm zgjidhjen përfundimtare të gjithë situatës ligjore. Gjykata të vlerësojnë mbi bazën e dokumentave të ndodhur në fushën kryesore, mbi bazën e akteve të cilët janë paraqitur dhe mbi bazën e ankimit që kemi paraqitur ne në gjykatën e Regjistrit Tiranë që për ankimin e vendimit numër 3 datë 25/3/2022 të zotit Agron Zhukri. Prandaj ne duam që kjo çështje të zgjidhet një orë e më parë. Ky besoj është interesi i të gjithë demokratëve. Gjykata është e lirë të vendosë ç'të dojë dhe të pasi të marrë vendimin që mendon. Në momentin që flet gjykata, të gjithë palët duhet heshtin. Në rast se gjykata merr një vendimarrje që njeh lishmërinë e kuvendit të 11 ditorit, patjetër që ajo vendim do respektohet nga ana jonë me të gjithë detyrimin për ta respektuar. Dhe atëherë i lind të drejta të gjithë organeve dalë nga kuvendi 11 ditorit, nëse pranohet nga ana gjykatës, të drejtojnë Partinë Demokratike. Tani unë mendoj që kjo është një zgjidhje eficiente dhe që i bën mirë Partisë Demokratike. Nuk ka asnjë qëllim dhe asnjë makinacion global që pretendohet nga ana e Komisionit Rithemelimit, por është thjesht një lëvizje vetëm për të dhënë zgjidhje një orë më parë gjithë problematikës. Me termin kjo i bën mirë Partisë Demokratike, doni të thoni se ka shpresa për një bashkim të kësaj force politike pas këtyre hapave juridik? Apo ndoshta është fundi dhe se cila palë she drejtimin e saj? Tani, bashkimi, unë kam qëndrimin tim lidhe me këtë fakt. Bashkimi nuk bëhet asnjëherë për mendimin tim, nuk do të jetë kurrë mekanik, do të jetë mbi bazën e ideve, mbi bazën e qëllimeve të mira. Dhe Partia Demokratike ka një propozim shumë konkret, i cili është në tryezën, ka qenë, është diskutuar dhe ka qenë në tryezën e... Sa për saktësi, më lejoni t'ju them që janë disa propozime që janë mbi tryezën e Partisë Demokratike në këtë moment? Aq më mirë akoma, tregojnë që vullneti mund të jetë nga gjitha palët për të arritur në një qëllim të mirë dhe në bashkimin e forcave, sepse betejë e vërtet do të jetë me Partinë Socialiste, do të jetë me Edi Rama dhe me qeveri e cila e ka çuar Shqipërinë në gjendje të mjerueshme. Sot ne po harxojmë energji shumë të mëdha në lidhje me një debat brenda partisë tonë. Dhe kjo është një hap i parë për t'i dhënë zgjidhje përfundimtare të gjithë problematikave që kemi brenda strukturës tonë, brenda jetës politike që ne jemi gjithë bashkë Partisë Demokratike. Ndaj dhe mendoj që bashkimi do të jetë me vullnet lirë dhe duhet të jetë si pasoj ideve dhe i frymës që duhet krijuar. Por bashkime mekanik për mendimin tim nuk na çon gjykun. Zoti Sefa, nëse ndodhë që në ditët që pasojnë, të gjithë deputetet e Partisë Demokratike një zëri japin firmat që Ervin Saliani të jetë kreu i ri grupit parlamentar, çfarë ndodh me çështjen? Do tërhiqeni apo do vazhdoj pavarësisht të gjithave? Grupi parlamentar dhe kryetari i grupit parlamentar nuk ka asnjë kompetencë në lidhje me përfaqësimin e Partisë Demokratike në institucion me palë të tretë. Ai e përfaqëson Partinë Demokratike vetëm si grup parlamentar në Kuvendin e Republikës së Shqipërisë. Drejtimi i Partisë Demokratike përcaktohet nga dispozitat statutore dhe nga autorizimet që mund t'i japin drejtuesit e Partisë Demokratike. Por grupi parlamentar nuk ka rol administrativ ose drejtues të jetës së përditshme të Partisë Demokratike.
Zotin Sefa, sot Sali Berisha u deklarua ndër të tjera se kjo është një marveshje ndërmjet Angeleta Libeaj dhe Kryeministrit Rama. Ju jeni përfaqësues ligjor dhe mund t'i dini këto gjëra. A mund t'a sqaroni për opinionin, keni pas ju indicie që ka një bashkëpunim apo ky është vet motivi i grupimit Libeaj dhe Partisë Demokratike të cilën ju përfaqëson? Un kam në mos me muaj, po pa them 3 javë të fundit që vetëm dëgjoj që Rama bëhet pengesë për shqyrtimin e çështjes, sepse Rama dëshiron mos shqyrtohet çështja e gjitha me radhë. Ky është një hap pozitiv për të dhënë mundësi gjykatës për ta shqyrtuar këtë çështje në një kohë sa më të shkurtër. Tani, nëse Rama është ky bllokusi, tani ne i bie që kemi provuar kundër vullnetit të zotit Rama. Me rregull treshi po ta marr ose me deduksion. Në këtë moment në asnjë informacion timin, po dhe në bindjen time të brendshme, Partia Demokratike kurse si nuk mund të ketë një marrëveshje me zotin Rama. Zoti Rama është kundështar jon politik, zoti Rama patjetër kërkon konfliktin të jetë i vazhdueshëm në Partinë Demokratike dhe nuk kërkon kurse si zgjidhjen. Hapi i marrë sot nga Partia Demokratike është një hap drejt zgjidhjes në një kohë sa më të shkurtër. Ndaj në asnjë moment dhe për asnjë arsye nuk mund të ketë një rakordim siç thotë zoti Berisha. Unë nuk e kuptoj shqetësimin e zotit Berisha. Unë mendoj që ai sot do të ishte shumë i lumtur. Do të ishte me të vërtetë sepse edhe thirrjet e tij për shpëtimin e këtij procesi u dëgjuan nga Partia Demokratike, por mjafton t'ju them që një qendrim si ky joni sot ka mbajtur dhe zoti Ojerd Blykbash, i cili në një nga emisionet politike në prime time ka deklaruar që për një çështje të tillë procedurale, patjetër që në rast se kjo bëhet pengesë për shqyrtimin e çështjes, e mira është që kjo çështje të pushohet. Duke konsideruar që kjo kërkesë për pushim nuk i sjell asnjë dëm Partisë Demokratike dhe nuk i heq asnjë të drejtë procedurale për të ngritur për të riparaqitur kërkesën për regjistrimin e ndryshimeve në statut të miratuar në Kuvendin e 18 dhjetorit, ne menduam që kjo do t'i sillte një të mirë Partisë Demokratike dhe zgjidhje sa më shpejt të kësaj situatë. Ju thoni që Sali Berisha duhet ishte i lumtur dhe këtë e tha ndër të tjera në fjalimin e tij ditën e sotme, ku tha që hapi i sotëm në fakt është njëjë kuvendit të tij prej palës tuaj. Çfarë komenti keni ju për këtë? Tani, për sa kohë që ankimi i Partisë Demokratike është i administruar në gjykatën apelit Tiranë dhe ne kërkojmë që ky ankim për atë vendim që ka njohur kuvendin e 11 dhjetorit të shqyrtohet në një kohë sa më të shpejtë, unë nuk e kuptoj dot se si mund ta kemi njohur ne de facto apo de jure në këtë kuvend. Kërkesa jonë është që ai ankim të shqyrtohet sa më shpejt dhe neve pretendojmë që ai kuvend është të miratuar ose ato mendime që janë marrë në të kuvend janë në kundërshtim të hapur me dispozitat ligjore dhe statutore të Partisë Demokratike, si nga mënyra e thirrjes së tij dhe nga mënyra e vendimarrjes dhe nga vendimet e marra në të. Zoti Sefa, në bazë të përvojës tuaj, a mendoni se para 14 maj do ketë një vendim nga apeli për kërkesën tuaj? Unë jam besim plot që do të ketë një vendim, që duhet të ketë një vendim sa më shpejt me të drejtën për t'i dhënë një zgjidhje përfundimtare dhe për të qenë të qartë demokratët se dhe simpatizantët e Partisë Demokratike se kush do të jetë struktura që do të drejtojë Partinë Demokratike. Kjo është gjë më e rëndësishme për demokratët dhe besoj që dhe apeli duhet t'i japë një zgjidhje sepse në fund të ditës është një çështje që ka interes të jashtëzakonshëm dhe jep një zgjidhje përfundimtare, një ngjyrë juridik dhe ligjor i cili ka disa kohë që zgjatet dhe pavarësisht se nga kërkesat tona të vazhdueshme në gjykatën e apelit Tiranë për përshpejtimin e kësaj çështje nuk ka marrë përgjigje, mendojmë që ky është një hap i domosdoshëm për të detyruar dhe për të vënë para fakti kryer apelin për të marrë një vendim sa më shpejt. Për ne e rëndësishme është marrja një vendimi pavarësisht se jemi të bindur në ankimin që kemi kryer, por e rëndësishme sot në këtë moment është marrja një vendimarrje. Nëse kjo vendimarrje shkon në krahun e Libeajt, do të thotë që partia shkon në ndarje dhe sipas jush e keni një përvojë personale, sa pozitive do ishte për të? Tani në rast se
gjykata pranon ankimin ton, atëherë njihen dhe organet legjitime të Partisë Demokratike dhe kush do të drejtojë Partinë Demokratike dhe kush janë strukturat që drejtojnë Partinë Demokratike. Asnjëherë ndarjet nuk i kanë vënë mirë Partisë Demokratike, siç jemi ne të gatshëm të pranojmë çdo vendimarrje të gjykatës dhe themi që do respektojmë çdo vendimarrje të gjykatës, shpresoj që të kemi të njëjtën maturi dhe pjekuri nga të gjitha palët për të njohur dhe për të respektuar vendimarrjen e gjykatës. Statuti është i qartë, statuti është publik për të gjithë dhe në statut përcaktohen dhe rregullat se si duhet të thirret një kuvend, se si mund të delegjitimohen organet ose mund të kërkosh shkarkimin e organeve. Shpresoj që palët, nëse janë pa kënaqur, kanë gjithë instrumentet ligjore për shkuar në statut për të bërë kërkesat e tyre dhe për të marrë vendimarrjet përcaktuese. Dhe me respektimin e vendimit të gjykatës, ju personalisht, nëse gjykata vendos në anën e Sali Berishës, ju do punonit me kënaqësi në të njëjtin pozicion si përfaqësues ligjor i kësaj partie? Qofse organet drejtuese do vendosin që unë do vazhdoj detyrën për përfaqësuar Partinë Demokratike në KQZ, patjetër që unë do respektoj vendimin e të gjitha organeve të Partisë Demokratike. Unë jam përfaqësues i Partisë Demokratike. Nuk jam as i Sali Berishës, as i Ingelit Alibet dhe as kujt tjetër. Jam profesor i Partisë Demokratike. Kjo është pak për sigurt. Zoti Sefa, faleminderit për gjithçka që ndatë me ne mbrëmjen e sotme.